Pas 20 vitesh në emigrim, Dashamir Çela vendosi të kthehej në Shqipëri për të marrë me blegtori bashkë me familjen. Në vitin 2009 ai ngriti një ferm dhe sot ka 40 krer lop, që në vit prodhojnë 140 ton qumësht. Por puna dhe fitimi në 2 vitet e fundit ka rënë ndjeshëm. Kemi 2-3 vjet domethënë po gjenden situatë realisht të vështirë, shumë të vështirë, domethënë për arsye tregu, çmimet shumë të larta, domethënë nafta, dhja dhe inputet bujqësore, domethënë nuk mund të përballojmë këra ato kosto. Para se të vinin vitet e krizës për blegtorin, Dashamir Çela fiton të rreth 20 milion lek të vjetra në vit vetëm nga shitja e qumshtit, por sot thotë se është i zhytur në kredi dhe se po mendon sërish emigracionin. Viti vitit marim o drafte për shtytu viti vitin ha se po bëhet më mirë. Po si vjetë do më thanë realisht e shumë e vështirë dhe u mendoj të përgjysmoj do më thanë stallën të do ikin e migrim se nuk ke përbaloj do të vetëve. Deri në vitin 2018, skema mbështetëse për blegtorët ishte ndryshe. Ata subvencionoheshin për çdo litër qumësht të dorëzuar. Me këtë skem, Dashamir Çela përfiton të 7 milion lek të vjetra në vit, ndërsa me mbështetjen që ofrohet këtë vit, si pas ti shumë blegtorë të vegjël do të falimentojnë. Kemi pasur me 100 lek për litër qumshi dhe është kthyer me krer lopës. Realisht nuk na ndihmon fare, është një skem minimale. Këta në skema tashi kanë hequr të paktën 5% blegtorëve që janë na 1 deri në 10, se skema është na 10 deri në 50, dhe 50% të blegtorisë do të na shkon direkt enthertore. Ajo që blegtorët kërkojnë nga Ministria e Bujqësisë është që të subvencionohen njësoj si në Maqedoninë e Veriut dhe në Kosovë. Në rast të kundërt, shumë do të mbyllin ferma dhe në tregun vendas do të mbizotëroj qumshti serbë.